Qyteti Pejës i ka dhënë botës emrat të mëdhenjë në sporte të ndryshme. Tradita e praktikimit të sporteve në këtë qytet po vazhdo. Kësaj radhe, do të njihemi nga ofër me një sportist i cili me shumë pasion ushtron njërin prej sporteve më ekstreme të njohur si parkour. Përshëndetje, jem Sigur Guga, jem 26 vjeqar, me profesion një instruktor, nërsa hobi im është parkouri. Këto rotulime i japin një imazh të bukur edhe qytetit. Pasi që kushdo që sheh veprime të tilla, nuk mund të kaloj pa ndaluar të shikoj. Dashuria për parkour i lindi nga televizioni dhe tash e 13 vite nuk i është ndarë këti sporti. Po fillimisht me parkour mena për viti 2008, jem prej generatës sport që mena me këtë sport, edhe pse inspirimi ka për mes filmave, mera me këtë sport se krijon shumë adrenalinë dhe mund është me gjithë vetën në gjithka. Në gjithdo pjesë qytetit mund është me gjithë vetën me parkour. Ka shumë njëra, po një për njëra që e ndinë vetën të krijon një ndjesi që ti e ma i veçanë se tjertë, me rotullim, me levizje, normal. Je non-stop, je në fokus. Edhe i bën njerës më shoku, wow, që që bunja, vëdhen. Që kjo të arritë adrenalinë dhe vetëbesimin që me vazhdu më së mundohem një parkour. Vullneti, përkushtimi dhe përgatitja fizike janë gjërat bazike që një parkurist duhet të i posedoj. Përparësi e parkurit është se mund të praktikohet në vendet të ndryshme, pa pas nevoj për një vend adekuat. Parkuri është sport i thjesht, dëvy një parvatika, trener ka një duksë dhe vetëm ka ka vende. Vesh mi amësy vendeve të mira dhe është sport urban, normal. Vesh pa i që vesh ka të dhvy në karakter me po. Po dëvy me pas vetëbesim, nëse nuk ki vetëbesim, nëse nuk ki sigurim vetë të smund është mja dalë, me asë një sport, ajo dije, duke më konë shumë luftarë për me arrit atat kulmin e suksesit në parkour. Ushtrimet e tila e kalisin trupin, forcojnë karakterin dhe bëjnë njeriun më të fort në shumë aspekte. Po mendoj që është mirë me konë grupë, më rritë numri, normal pëse jo mes me ushtru të rritë, ose më marrë me këtë sport, se është sporti mirë, ka përfitime, për përfitime më të mirë është që mund është më konë shumë ma fit, jo më konë pasiv, a vëdin të bë më aktiv. Ky sport, aq sa mund të duket ekstrem, po aq është profitabil për shëndetin mendor dhe fizik të njeriut.